por është po ashtu e vërtet që edhe në qëse nuk e fiton një nga ato, ka mundësi, ose edhe nëse Harris nuk e fiton ato treja, bëhë shumë vështirë dhe për Harris pasaj në të fitoj, sepse përveç Nevadës, shtetet tjera janë gjithë të lëkundurat drejt republikanëve, pra përveç atyre tre shteteve si, për e ka shumë vështirë Harris i të fitoj në një gjë në katër shtetet e tjera, përveç Nevadës, i ka pak, po themi, delegat në kolegjin elektoral. Me gjithë kompozicioni fillestar... Kërse ka në një avantaj, se diferencët janë me zero, më pak se një pikë përqindje. Për shemë nëse Trump merë Nevadën, do të ishte, po themi, një nisje gati e barabartë, dhe për gjashtë. Ndërko, Florida, Sonit, ka qënë surpriza e Trumpit në zgjedhjet e shkuara, kure ishte kandidat, jo, po themi kundër Biden, por kundër Hillary Clinton, dhe për Floridën ka një përcaktim që anon nga republikanët, por nuk është solide. Një humbje në Floridë do të ishte katastrofike me 30 delegat? Një humbje Floridë do të ishte katastrofike për Trump, por si qëta dhe Zotif Crawford, nga përmbytit e fundit, po diskutohet Pennsylvania tani, që s'kishte para për të mbuluar të dëmtuarit nga përmbytit. Njëta situatë ndodhë dhe në Florida, kështu që nuk besoj se do shkoj drejt demokratve me këtë situatë që ndodhë para pak ditë, para pak javësh me përmbytjet. Nëse do kënë dikim në Pensilvania, atër e sigur që do kënë dikim edhe në Florida. Mark, Florida thuet që është lean, pra jo në 100%. E ka ndryshuar... Mu më mërë mëndje që guvernatori Floridës, që është DeSantis, që ishte përbal Trump në primare, ka bërë punë të mirë në përgjithësi dhe ka kaluar shtetit nga një që ishte pëthuës e barëzim të shtetit republikan. Ka ndodhe dhe shtetin tim, Ohio, që për para ka qënë 25% për të djath, 25% për të majtë, dhe 10% ishin, dhe më thënë, vendimarës, por... Tani është plus 10% për Trump. Besoj që Trump ka bërë shumë sukses, sinëmos me ata që janë blue-collar workers, që punojnë në disë zonë, në disë industri, ku punë të tjërë ka qënë eksportuar në Meksikë ose në Kinë. Kështu që në këta zonë, për shembol, edhe në Michigan, do shtë të takon edhe atje, por besoj që edhe në Michigan është një që interesantë, se ka një komunitet më të madhe muslimana që janë atje, edhe kanë shumë lidhje me linjën e mesme, edhe nuk janë farë kënaqër me situatën që është duke ndollër tani atje, gjatë administratët e Biden dhe Harris, kështu që nuk e di, normalisht, unë jam duke fëllër me miqë të mi që janë nga atje, dhe thonë që normalisht jemi pak të më të majtë, por tani kemi një kandidat që është shumë konstant, por konstant kundër nesh, që është Harris, edhe kemi një kandidat që është me pikpytje, që është Trumpi, por shpresojmë që brenda pikpytjes mund të kemi diçka pozitive, sepse po të vazhdojmë në rrugën ku jemi tani, që është një luft që pozgjerohet për ditë, këta nuk nga pranon. Tërko, Sonit, analizojmë disa dëna nga sondajë i fundit i NBC-s, thuhet që Harris ka një avantajë në mbështetjen nga ana e grave dhe vajzave, në masën 57 me 21% në favor të saj, një diferencë me 16 pikë përqindje, ndërsa burra dhe djenë mbështesin Trumpin me avantaj prej 18 pikë, është 58% me 20%. Interesante, do të luaj rol të konsiderueshëm edhe përkatësia gjinore në zgjedhje? Rol ka luajtur gjithmonë dhe nuk është surpriz ky rezultat, surpriz ose ndryshimi vetëm mes këtij rezultati është se Harris ka një ulje të mbështetjes tek gratë dhe vajzat në krahasim me ç'kishte Biden para 4 vjetësh. Pra demokratët e kanë patur mbështetjen e grave dhe vajzave kur kishin një kandidat burr. Jo, e kanë patur gjithmonë. Çështja është sa ka qenë kjo? E kanë patur edhe tek Clinton, Afrikano-Amerikanët, e kam patë dhe të latinët, që është e është sa e zmaluar, sa është zvogluar kjo mbështetjen. Ndërkohë, Trump, edhe aji e ka patur mbështetjen të burat e bardhë, sepse edhe thirjet që aji bën janë, thirjet që, jo se janë egocentrike, po janë politikat e ti kundre imigracionit,
në kuptimin se edhe kjo kur thua kundër migracionit dhe shpak e rënd, por politika e tij kundër migracionit palish. Palish, okay. Automatikisht targetojnë njerëzit që nuk janë amerikan, nuk janë burrat bardh. Okay. Pra ata që vinë meksikan, latin ose afrikan ose europian, po gjithë kanë diçka, nuk janë bardh. Për audiencën këto nuk janë terma raciste, thjesht kështu i referohen dhe sondazhet. Po, pra vetë fushata që bën Trump e çon që të ketë mbështetje më të lartë tek burrat dhe sidomos burrat e bardhë. Vetë fushata që bëjnë demokratët e çon të ketë mbështetje më të lartë tek grupet e ndryshme shoqërore dhe tek gratë. Çështja është sa është diferenca mes e kësaj mbështetje nga zgjedhje në zgjedhje për të përcaktuar më pas edhe se kush do të jetë presidenti. Mark, burrat me Trumpin, gratë me Kamala. Si e shpjegon diçka të tillë, do të ketë një rol përcaktues kjo në zgjedhje apo mendon se është thjesht një detaj që analizohet nga mediat? Është një detaj, kuptohet që një nga kandidatët është grua. Edhe nëse fiton do jetë grua e parë presidentit që kemi, kështu që por është kandidatja e dytë nga demokratët, apo jo, pas Hillary Clinton. Ka qenë edhe disa kandidatë para shumë kosh, por ishin kandidatë nga partitë të vogla, kështu që ndoshtë Clinton ka qenë kandidatë që kishte më shumë shansë për të fituar, edhe tani kemi Harris. Me këta dy kandidat, ne nuk kemi shumë pikpyetje në një farë mënyrë, sepse kemi par një mandat të Trumpit, kemi pas 4 vjetë të Trumpit, edhe kemi pas, po thuaj se, 4 vjetë të Harrisit. Billet ka qenë zvonës president, por prapë se prapë është një nga administratët ku jetojmë tani. Kështu që ka disa çështje sociale, për shembull abort dhe disa gjëra të tjera. Këta çështje nga pikpamjen time ka qenë të rrituar nga gjykata më shumë, janë të rëndësishëm, janë për të folur brenda kongresit më shumë se në shpinë e bardhë, por shumicën nga këta janë vendosur tani nga gjykata edhe është vendosur, kështu që peshë që është lidhë me disë nga këta qështjit janë shtu më tepër të shtetet individuale. Që do shofim që të ndodhë, unë vetë jam registruar në fisin tim nga gjyshi nga Indian Amerikanet, kështu që për edhe ne si pakicë që ishin nga grupi që ishin më parë. Ishin shumicë dikur. Është vështirë për të grupuar gjithë së bashku, besoj që disa nga kushtëmijët që janë indian amerikan nuk janë për politikën të djathtë, por edhe në sidomos në pakicë që është latine, është shumë përqarë. Ata që janë nga Kuba, janë ndryshën nga Meksike, janë ndryshën nga Venezuela. Kështu që nuk jam shumë i sigurt që mund të marim një përmbledhje kolaj nga sondajët. Ndërko, Mark, një tjetër e gjetur interesante e sondajit NBC është që Harris ka një avantaj të mërshëm nga votuesit afroamerikan në raportin 87 me 9%, ku pjesë të tjetër mbetet e pa vendosur. Çfarë bën përshtypje nga kjo? Është diçka e pritshme? Sonidi e tha që ka një perceptim sikur Trump favorizon në një farë forme burrat e bardh. Ka, por mund të shikojmë çfarë ka bërë. Kështu që gjatë 4 vjetë të ti kishte më shumë rritje ekonomike në me cilin nga ata pakicët, qoftë nga ata që janë me për edhe nga Afrika, qoftë nga zonët latine, sese kemi parë në kohën e Biden. Kështu që kuptohet që ka një diçka që mund të lidhë me një kandidat që është nga zemrë edhe diçka që është nga trurin. Nëse shikon faktin, Trumpin nuk ishte keqë për pakicën, bile ata kishin rritë nivellin e ekonomisë në zonë të tjurë më shumë. Edhe për ata që se përkrajnë, ti thua që Trump ka qenë më i mirë nga aspekti monetarë, financiarë. Në fundit, ne gjithë duham të votojmë si pas zemrë,